por që shteti kushtimisht bën presion në një form apo tjetër. Nuk është se në Kosovë s'ka ndodhë diçka e tillë, të paktën kuptohet mes rreshtave nga situata kush udhëheq, qa është gjendja në teren e kështu me radhë. Unë mendoj se këtë çështje duhet t'ia lëjmë drejtësisë, por sigurt si ky si kryetar edhe si udhëhec i komunës me deklaratat e tina është duke u përzi në drejtësinë edhe është i bë presion në drejtësinë e Kosovës, kinse në prag të fushatës drejtësia duhet të funksiononë si ke pragu i fushatës, çdo herë ajo duhet kur ka shkelje dhe kur dikush bie ndesh me ligjin, ata duhet i ndërmarrin hapat edhe duhet të vazhdojnë me procedurat që janë parapame. Pra, nuk duhet si kryetari i komunës të del në mbrojtjet e tyre për shkak se duhet t'ia lënë drejtësisë. Nëse janë pafajshme, ata do të dalin edhe do të tregojnë veten. Por në bazë të punës që ka bo kjo, sa ta mund t'jene edhe njërës të mirë ata, po nëse nuk ki mbi këqyrje, vazhve tu, nëse nuk ki kontrol, nuk ki logaridhenje, atëherë vim deri të situata që fare ka ardhë komuna e PES, që mi u arrestu zyrtarë. Mun kujtohet edhe Ali Berisha, kur ju kanë arrestu dy drejtora, edhe kom pa deklaratën e ti, kur thëtë do të ishte me mira që Ali Berisha tep dërheqje spakut, dërheqje morale, përshkak si ju kanë arrestu dy. E kë, tani, 8 vite ma vonë, një dit ju kanë arrestu 7, një dit ma haret dë tjerë, edhe realisht nuk ka asë një hapë. Do të thëtë nuk mujmë me qenë njërë nënë me kërku diqka, në tjetërë nënë ne mos mi respektua ato. Asë kush nuk mundet me qenë biligjin. Jo, ashtu do duhet e ishte, ashtu në fakt është e shkëruar, për praktika të regën diqka tjetër.